Motja e sipërfaqes. Sipërfaqja është një mallësi fizike e cila simbolikisht shënohet me shkrimin e madh të shtypit së. Në qoftë se kemi paraqit këtë figurë në këtë formë, atëherë themi se sipërfaqja e kësaj figure është krejt kjo hapësira e cila është me ngjyrë të kaltër, e të cilën ne po e nënvizojmë me një vizë ngjyrë të verdhë. Pra, sipërfaqja e kësaj figure është e përbërë nga gjatësia A dhe gjerësia B. Për të gjithë sipërfaqen e kësaj figure, ne duhet të matim gjatësinë dhe gjerësinë dhe pastaj do të gjejmë formulën e sipërfaqes, e cila është e barabartë me prodhimin e atyre dy gjatësive A dhe B. Në qoftë se e vërtetojmë këtë formulë, barazimin do ta shtim në klapa dhe ky është simboli me të cilin tregojmë se formula time duke i vërtetuar. Gjatësinë A, siç e thëm te njësia mësimore, matja gjatësisë është metri, matja e gjerësisë bëhet po ashtu me metra dhe metër herë metër është e barabartë me metër katror. Që të të thotë se metri katror është një si ndërkombëtare e sipërfaqes. Në qovë se marëm një figurë tjetër gjeometrike dhe themi se gjatësia e saj është kjo të cilin e shënojmë me A dhe gjerësia të cilin e shënojmë me B, por me qenë se shohim se gjatësia dhe gjerësia janë të barabarta, atëherë edhe gjerësinë do ta shënojmë me A. Kështu që formula për sipërfaqe është A here A, që ndryshe mund të shkruajmë edhe A në katror. Sipërfaqe e kësaj figure, pra është kjo krejt e paraqitur me ngjyrë të gjelbërt. Në jetën e përditshme kemi shumë figura të cilat janë në formë të rregullta gjeometrike dhe sipërfaqet e tyre gjenden me formula matematikore. Por gjithashtu në jetën e përditshme kemi të matim sipërfaqe shumë të mëdha apo sipërfaqe shumë të vogla, për çka do të përdorim shumë fishat e metrit katror dhe nën fishat e metrit katror. Shumë fishat e metrit katror janë dekametri katror. Deka shënohet me DA, metri me M, ndërkaq katrori është në fuqinë e dytë. Dhe kjo duhet të shëndërohet në blerë numerike. Deka, kemi thënë se ka domethënien e numrit 10 metër M, dhe katrori është për metrin dhe për deka, atëhere do të vendosim në klapa 10 metër, pasaj jashtë klapi katrorin. Kjo mund të shkruhet si 10 metra herë 10 metra, që është e barabartë me 100 metra në katror. Shumë fish tjetër i metrit katror është hektometri katror. Hekto shënohet me H, metri shënohet me M dhe katrori në fuqinë 2. Kjo është e barabartë me hekto është 100, metri M dhe katrori tham është i përbashkët edhe për hekto edhe për metër, prandaj këtu vendosen në klapa dhe shkruhet në fuqinë e dytë. 100 metër në katror është 100 metër herë 100 metër, që i bie se 100 herë 100 shumëzohen në mesveti dhe fitojmë vlerën numerike prej 10.000 metrave në katror.
Kilometri katror është shumëfish tjetër i metrit katror që shënohet me këmë në fuqin e dytë. Dhe kilometri në katror është 1000 metra në katror, sepse kilo do të thotë 1000. E numri 1000 metra në katror, kur të shumëzohet 1000 metra herë 1000 metra, do të del një vlerë numerike e cila është ekuivalente apo është numri 1 milion metra në katror. Vlen të përmendet se sipërfaqja prej 100 metrave katror në popull njihet si një ari, pra është si përfaqe tuke prej një ari. Kurse, si përfaqe prej 100 metrave në katror, pra 10.000 metra në katror, që janë 10 ari, ndryshe njihet si një dëlym. Pra, një dëlym është një si përfaqe prej 10 arësh, një dëlym. Ndërka që nën fishat e metrit katror janë deci metri në katror, që deci kemi thënë ka vlerën 0.1 metri më, dhe kretë ky është në katror për shkak se katrori vlen edhe për deci edhe për meter. Ky numër mund të shkruhet pa kllapa kur njerohemi 0.1 meter herë 0.1 meter. Këtu mund të shumëzojmë një herë e një themi është 1, 1.0 dhe 1.0, 2.0 i shkruajmë. Dy shifra e në mas precizatore, një shifrë këtu edhe një shifrë këtu, 2, atër numrojmë 1, 2 shifrë mas precizatore, meter herë meter është meter në katror. Pra, një decimetr katror i ka 0.01 meter në katror. Tjetër në nënfeshi metri katror është centimetri katror. Mrazi, centimetri shkruhet si 0.01 meter krejt në katror, apet flapa këtu, dhe ky numër mund të shkruhet si 0.01 meter herë 0.01 meter, dhe kur të shumëzohet dele numri 0.0.0.0 ne, dy shifra këtu, edhe dy e tjetëri, katër shifra mas precizatore, meter herë meter është meter në katror. Milimetri katror shënohet si mm në fuqin e dytë, apo milimetri në katror, dhe vlera për milimetri katror është 0.001 meter në katror. Kur ky numër shumëzohet me vetveten, është 0.000001. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Meter herë meter është meter në katror. Ose, më shkurta mund të shkruhen si 10 në fuqin minus 2, 4, 6 shifra mas precizatore, 10 në fuqin minus 6 meter në katror. 0.000 meter në katror mund të shkruhet si 10 në fuqin minus 2, 4 shifra mas precizatore, 10 në fuqin minus 4 meter në katror. Po edhe ky mund të shkruhet si 10 në fuqin minus
dytën, se janë dy shifra mas specizatore, dhe meter në katror.